Kemi vendosur sot të flasim për një artist i cili edhe pse nuk jeton më sërish, mbetet gjallë përmes punës së tij artistike në vepra të shumta dhe duhet thënë që dallohet për pikturat e tij historike apo dhe me temë të luftës. Bëhet fjalë për piktorin Fatmir Haxhiu. Dhe do të flasim për këtë figurë të njohur të artit pamor me zonjën Zana Varvarica Kuka, studiuese arti, njëkohësisht edhe me piktorin Lec Shkreli. Unë dua t'ju falenderoj fillimisht që pranuat ftesën për të zhvilluar së bashku këtë intervistë për këtë emër të njohur të pikturës shqiptare dhe do të ndalesha fillimisht me zonjën Kuka. Zonja Zana, si studiuese arti, çfarë vendi zë sot vepra e piktorit Fatmir Haxhiu në pikturën shqiptare? Fatmir Haxhiu, fillimisht duhet të themi, është piktor që i përket gjysmës së dytë të shekullit 20 në artet pamore dhe zë një vend shumë të rëndësishëm për sa i përket temave që ai trajtoi. Në pikturën monumentale, por dhe në pikturën e kavaletit, siç e quanim në atë kohë, por dhe të një pikture edhe më të thjeshtë në fojza, siç përmënde e shpesher për temat për gjinit e thjeshta si që është pejsazhi dhe natyra e qetë ose portreti. Pra, është nga ata piktor i cili i trajtoi, po themi, të gjitha gjinit. Por, vëndi i ti kryesor, si që njojnë dhe kolegët, ish kolegët e ti, ose si që njojnë edhe brezat të tjerë më pas, është një piktor i cili jo thjesht quhej një piktor batalist, sepse nisej konkretisht nga temat historike të luftës që ai trajtoi që nga koha e Skënderbeut, pra e Mesjetës, e deri në kohën e luftës nacional shqiptare. Kështu që në këtë mënyrë do ta njohim edhe ne në gjuhën e përditshme, por do ta njohim edhe në gjuhën e historisë së artit. Ish, po themi, profesorin e Akademisë Arteve, piktorin e njohur Fatmir Haxhiu. Pra, Fatmir Haxhiu, edhe në Galerinë Kombëtare të Arteve, edhe në këtë sallë ku jemi, ka dy piktura, dy tablo monumentale që i përkasin kësaj teme, pra temës së luftës nacional shqiptare. Të, po themi, të heroizmit të popullit shqiptar si quhej në, po themi, para viteve 90. Ky është vendi që zë, është një vend shumë i rëndësishëm, një vend shumë i rëndësishëm studimor, për sa i përket pikturës monumentale zhvilluar në atë kohë ose pikturës akademike zhvilluar në atë kohë, por shumë i rëndësishëm për temat që ai ka trajtuar, sepse shohim në mënyrë figurative historinë e shkruar të asaj kohe përmes figurave. Ndërkohë, në tablot e piktorit Fatmir Haxhiu ndihet dhe një realizëm i drejtë për drejtë. Po, është e vërtet, ai i përket realizmit. Madje ne duhet ta përmendim dhe nuk kemi pse kemi asnjë lloj shqetësimi, asnjë lloj tërheqje për të thënë që i përket fuqimisht dhe realizmit socialist, siç i përkasin shumë piktorë ose do themi të gjysmës së dytë të shekullit 20, ku vetë metoda e realizmit socialist në këtë periudhë në Shqipëri ishte, po themi, e vetmja dhe e respektueshme në atë kohë, kundrejt politikave kulturore që kishte vendi, pra që kishte Shqipëria, kështu që edhe Fatmir Haxhiu nuk mund të jetë një artist i shkëputur nga kjo metodë dhe thjesht sot ne themi që janë artistë realizmi dhe të realizmi socialist. Edhe si pika referimi për shumë artistë të rinj, duhet të thonë, brezat e rinj. Pika referimi për historinë e artit, kur studiohet, për pika referimi të historisë botërore, kur studiohet historia e artit shqiptar, kështu që ne nuk mund të mohojmë dot sado që kam bërë bashkëbisedime me artistë ndryshëm të cilët dua të ti shmangen. Por nuk kam se i shmangen, një fakt i vërtet, dhe nuk kam se i shmangen kur veprat e tyre qëndrojnë, po themi, stilistikisht mirë, janë të realizuara mirë në ato parametra dhe në ato parime që kishte koha rreth artit në Shqipëri. Dhe për çfarë konkretisht dallon kjo pikturë me një realizëm të drejtë për drejtë? Dallon e para ishin temat që hidheshin nga teoritë e kohës, po themi nga ideologjia e kohës. Hidheshin disa idioma. Kur flitet për luftën nacional shqiptare, duhet të theksoj, po themi, akti i heroit të luftës nacional shqiptare. Duhet të theksoj akti i liderave të asaj kohe. Po themi si çka dhe veprën që e kemi dhe në Galerinë Kombëtare, që flet për betejën e Skroskës, ku udhiqe nga, domthonë, ai batalion udhiqe nga ish, po themi, kryeministri i kohës së gjatë të komunizmit nga Mehmet Sheu, pra duhej të pasqyrohej kjo temë. Atëherë kjo temë jepej dhe një nga artistët që mund ta realizonte ishte dhe Fatmir Haxhiu, sepse e kishte në brumin e vet artistik, pra në brumin e vet të edukimit artistik që ai kishte. Kështu që
këto lloj temash zinin vend në krimtarinë e tij dhe zinin vend me, po themi, me thjeshtësi ose me një lloj lehtësie për t'i bërë, sepse vetë Fatmir Axhiu ishte i dhënë mbas temave dhe mbas kompozimeve me shumë figura, me një qendër të caktuar, ishte piktor i cili jepte zgjidhje figurative edhe, po themi, detajt në këto lloj tablosh, pra bënte historinë përmes figurës. Ju ndërkohë e përmendët edhe pak më parë njërën nga veprat e piktorit Fatmir Axhiu, siç është Skrock e vitit 1944. Çfarë roli ka sot një vepër e tillë? Po ta marrim pikturën në disa, ta vendosim në disa drejtime, ajo zë vend të rëndësishëm. Po themi në galerinë ku ne jemi. Ajo zë një vend shumë të rëndësishëm në pikturën monumentale akademike, por dhe në pikturën monumentale me temë historike, nga lufta nacionale shqiptare, siç e përmendëm. Zë vend shumë të rëndësishëm për sa i përket edhe një lloj parimi tjetër të asaj metode ku duhet pasuroj lideri komunist i asaj kohe. Dhe përsëri kjo tablo e ka sepse në qendër të tablos është vendosur figura e Mehmetçeut dhe rreth e qark ti, domethënë është Mehmetçeu që po themi frymzon në atë kohë ose nxit në atë kohë partizanët përkundrejt luftrave, betejave që duhet bënin me kundërshtarët e kohës. Nxit gjithashtu është një vend shumë të rëndësishëm për sa i përket kompozimit të një tabloje të madhe ku janë shumë figura. Gjithashtu nxit edhe mund ta vendosim përsëri në një drejtim shumë të rëndësishëm për sa i përket shpërndarjes së figurës, shpërndarjes së hapësirave, shpërndarjes së të gjithë, po themi, momentit historik në një tablo të caktuar dydimensionale. Dhe ajo që është më e rëndësishme është sepse është nga tablot më të mëdha. Edhe ky është një fakt që duhet përmendur, sepse në atë kohë disa artistë pikturonin tablone madhe. Jo të gjithë artistët. Jo, nuk ishte për të gjithë. Domethënë ishin disa artistë përcaktuar të cilët mund ta mbanin. Domethënë deri në fund për të pikturuar një tablo me dimensione të mëdha të tilla. Ndërkohë unë dua të pyes pak edhe piktorin Lec Shkreli, duke qenë se ju keni qenë edhe mik i piktorit Fatmir Axhiu, apo jo? Çfarë mund të mësojmë më shumë rreth kësaj figure? Unë duhet të flasë për disa detaje të Fatmirit. Masi unë e kam padur dhe studion me aftafër me Fatmirin dhe kemi komunikuar shumë me te. Fatmiri ka qenë njëri shumë ndjeshëm, si njëri. Dhe duhet kishim shumë kujdes edhe për ndoj një vretjen që ofë se ne do t'i bënin për shemë Fatmirit lidhur me krimtarin që a i pëbët ose me atë vepër që a i kishte në dore. Pa. Dhe kjo tregon edhe sinqeritet, natyrisht. E vërtet. Po. Tregon edhe një veti të një artisti. Dhe në studion e Fatmirit ju shifnin tablot e tija mjaft arm, që a i prezenton në simbas subjektit në tablot e tija të kësaj periull kohë edhe të luftës. Në studion e ti mund të gjeje lloj-lloj armësh. Të gjitha këto ishin element që ky i shfrytëzonte, por unë e njoh edhe nanën teknike e tablon e Fatmirit dhe mënyrën se si ai komunikonte me modelin, për shembull. Modeli mund të ishte një personazh, mund të ishin edhe objektet që ato plotësonin këtë psikologji si thush të kësaj tabloje. Dhe për shembull, në qoftë se do ta shikoni afër, tablon e Fatmirit ka një kontradikt shumë të bukur. Për shembull, aty tabloja fillohet me lëngje me velatura, siç themi ne. Dhe duke qenë një vizatues shumë i mirë, sepse në shtëpinë e Fatmirit ne mund të gjejmë me qindra vizatime që ai bënte lidhur me figurat që ai kishte në tablot e tija dhe që i duheshin për të çuar deri në fund. Në bazën e një realitetit, një karakteri, dhe po t'i vejmë re, karakteret janë dhe të ndryshëm në tablot e tia, por ky ishte në gjendje të krijon të dhanën psikologjike, mjaftë bukur të futte në psikologjin e luftës të asaj gjendje. Dhe jo më larkë se tani prap unë e kujtova pak, në basi pash prap dhe njëherë tablon e Skrockës, aty ve në re velatura, pasta atje ku duhet vuar, ku duhet vu, linja atje ku duhet tjetë, dhe
armët për më tepër që duhet të jenë sa më tepër kërcënuese, si thosh, dhe sa më tepër konkrete dhe të materializoheshin në metal, ky jep të një kujdes tjetër të veçantë këtyre. Mm-hmm. Pra kjo kontradikt krijonte këtë gjë. Tani, domethënë, bënte veprën më interesante dhe më të larmishme. Nuk duhet të harrojmë këtë se të gjithë krijuesit e tablove të mëdha kanë probleme më tepër se sa krijuesit e tablove të vogla ose të një portreti, mm-hmm. sepse aty ke të bësh me portretin, aty ke të bësh me figurën komplete, ke të bësh me natyrën e qetë, aty ke të bësh me peizazhin, mënyrën e të konceptuarit për shembull se si duan organizuar gjithë ato figura. Pra bashkimi i gjitha këtyre elementeve është vështirësi më vete. Kështu që Fatmiri ka pas një kurajo me të vërtet shumë të fort edhe një ego të mirë, dhe më thënë, në këtë pikpamje për të që veprën, për t'i marë përsi për këto tema, mm-hmm. dhe me sa dhe i re, a i sa po marë i shkollën, Fatmiri u lidhë me këte temë. Dhe kjo është një ndër pikturat e para mbas diplomës të dhe diploma ishte me dimension me aftë mathë kalimi i Divizionit parë. Ndërkohë, zoti Shkreli, ju jeni vetë një piktor që e trajtoni pikturën historike, apo jo? Po. Si e ndjeni ju veprën e një kolegu, që më së shumti ka qenë edhe mik, jo vetëm kolegi juaj? Po pikrisht kjo ishte, së dhe unë kisha dimensionin e madhë, diri diku, po jo, si që mund të ishte Fatmiri, për shkak që i kalon të 4 metrat, Fatmiri bënë edhe një prof, në kujtohet me një tablo të Skënderbeut, që i kalon nuk di se sa... 5 metra me 5.20. Me të vërtet është diçka e vështirë që ta konceptosh, të futesh në si thosh, në atë ngjarje që Skënderbeu është një figurë që do të thonë një figurë tepër e rëndësishme, tepër e veçantë dhe për ta plotësuar atë aureol që kanë njerëzit në kokë. Ishte shumë e vështirë dhe kështu që ky jo vetëm një tablo të këtij karakteri ka realizuar me këtë temë, sa di unë, zona ai ka realizuar edhe po janë disa deri në fund të jetës ai u mor me temën e Skënderbeut ta realizoi edhe disa tablo të tjera. Ka qenë si një cikël i realizimit. Jo cikël më shumë se sa ai e kishte në po themi primar, sidomos mbas viteve 90 ai u lidh jashtëmase me figurën e Skënderbeut. Dhe ka disa tablo që ja ka kushtuar, të cilat gjenden edhe në Shqipëri, por edhe në Kosovë, por edhe jashtë, po themi, Kosovës dhe Shqipërisë dhe më gjerë në Spanjë, në Amerikë, domethënë e pa si një figurë të cilën ai jo vetëm se e donte, por e pa dhe si një figurë të rëndësishme. Janë vepra që i disponojnë kanë koleksionistë. Po, i kanë koleksionistë ndryshëm dhe vepra e fundit ka ngelur në shtëpi, e cila është e vizatuar, siç tha profesori, sepse ai e vizatonte më përpara me një linjë komplekt subjektin, sepse natyrisht tablot e mëdha këtë gjë kërkojnë, duhet elementet duhet të gjitha të kompozohen, siç tha profesori, asgjë nuk mundesh ta vesh, po vë këtë në fillim dhe këtë pastaj, jo, ato janë të gjitha në përbocete, strukturohen, ku do vendoset, për të po themi kjo figurë, po patjetër, ka ndryshime gjatë rrugës, nuk mund të mos ketë ndryshime, por nuk është e thjeshtë të bësh ndryshime në tablot e mëdha nëse ti nuk ke një vizion të qartë në vete për ta bërë atë. Kështu që profesori ka të drejtë që figura sidomos e Skënderbeut ka qenë mjaft e afërt me Fatmir Haxhiun, sepse kishte atë potencial artistik dhe të talentit për të vizatuar fort dhe për t'i vendosur mirë figurat në tablo. Pra, do me thënë, ishte i sprovuar në dimensionin e madh, Fatmiri. E kishte vënë në provë veten e vetë. Së fundit, Fatmiri u morë edhe me afreskun. Por një afreskur klasik më të e, për mund kujtohet provat që bënte Fatmiri në studio, me si që bësh afresku në kohën e rilindjes italiane, për shembull, që a i ka një rezistencë shumë të madhe, natyrisht, dhe jo me afreskën e tashtishëm që punohet me ngjyrat akrilik, për shembull, në patinimet e mureve, etj. Pra, dhe nënën teknike ky u mundua të kujtohet, bënte disa kopjet Michelangelit, më kujtohet, e studionte shumë atë në afreskën e tij. Du të them dhe pati dhe porosira, me sa dion këj punoj edhe në Kosovë, Fatmiri, me disa porosira që kishte atje dhe pasaj këtu mas pak kosh, pasaj unë dërpre si të shkrimtaria ti, sepse ndodhi kështu si ndodhi. Por unë duhet t'ju them edhe diçka kështu intime në shkollë që kemi padur me Fatmirin. Fatmiri ka qenë me gradën kolonel. Pa. Dhe prezenca ti
ishte gjithmonë jo si e jona, dhe ishte një diçka imponuese, si thosh, që në pamje të parë. Dhe kishte edukatën ushtarake, po kur flasim edukatë ushtarake... Pra ata që nuk e njohin, njihet edhe si një piktor ushtarak, apo jo? Për vetë jo, ushtarake. Ka të drejtë, sepse do të atregoj profesorit, vinte, kishte mbaruar shkollën ushtarake, dhe pastaj e ndërpret totalisht atë dhe dëshiron që të bëjë piktor. Por në shkollë fillimisht ka vajti veshur ushtarakisht. Atëherë, Fatmiri, ne në fillim edhe se ishte shpeshherë edhe përgjegjës grupi, Fatmiri, në shkollë atje, se dhe si më i madh se ne. Më përpara, Akademia e Arteve quhesh Instituti i Arteve. Në atë kohë, ne kemi qenë bashkë me Fatmirin, dhe ne kemi bë rregullisht dhe praktika mësimore. Një ndër vendet, për shembull, që ishte zgjedhur për të bërë praktikën mësimore, sepse kishte transfuzion shumë, ishte Lezhë. Atje kishte lum, atje kishte kostume nga më të ndryshme, atje kishte kalara, atje kishte det afër. Kishte shumë gjëra, ishte një kompleks tamam për studentët dhe për të bërë ato praktikën në të gjitha kërkesat që ata mund të kishin. Dhe më kujtohet në një rast, më Fatmiri, kuptoja, më ishte në prezencë atje, punonte vllai bashkë me ne, ku diun se çfarë, po shpërndashim, njerit i pëlqente kjo, kishte nga ato që i pëlqenin edhe shëngjinin, shkonin për pikturu. Sepse çdo darkë bësh dhe analiza e çfarë ne kemi bërë gjatë ditës. Një lloj bilanci ditori, krimtarisë. Po, ekspozitë, hapeshin gjithë punët, sepse kam pas edhe unë këtë, kam pas dhe të tjerë, deri do më nga vitet 89-90 mund t'jetë shkatruar, po bëj ekspozita e punimeve që ishin bërë dhe diskutonin studentët dhe profesorët. Ato po shpjegon tani profesorët. Kështu që të ne që ndollë, unë për tjeva ka lanë një ditë për të pikturuar atje, se ka një siluet interesant. Po. E merë një moment për të pikturuar atje, unë duhet isha në rrugë, për para të gjithve. Dhe vinë dy policisë edhe më thonë, është ndaluar, pëse e bëndi këte? Sa shumë jam student, këshu. Ato, me thonë, të redhën, për atë moment nuk deshën, dinin edhe. Morën me vete, me gjitha, me kaset, me gjitha, me materialet, me qarkisha dhe shkojmë në polici. Mirë po, por interesohën i thërë që të vinë ato të dëshmojnë për këte punë, se s'kemi arne për gjera tjera. Si për fundim, pasaj vjen Fatmiri atje, që më liroj nga ajo gjendje, përse arroni pasjerë këte. Por, natyrisht, prezenca Fatmirit, mënyra se si foli Fatmiri, edhe, se të kuptojemi, në praktikë mësimore, Fatmiri nuk ishte i mbeshur me rrobën ushtarake, por gjua që ai fliste ishte te për... Edhe, jo vetëm majtë, po dhe në respektuar, më duke se në dhanë edhe nga një kafe atje atë ditë, edhe, i këm pasi, po kjo ndodhi mas një orë, që u ndeta atje në... Dua të përmend pak faktin që edhe pse dy nga pikturat e këtij piktori ndodhen në fondin e art të Galerisë Kombëtare të Arteve, apo jo, duhet pranuar fakti i pashmangshëm që vetë arti shqiptar po shkon drejt modernes, drejt bashkohores. Çfarë duhet bërë ndoshta për t'i harmonizuar këto dy lloj drejtimesh? Shko, nuk ka, ne nuk bëjmë dot asgjë për t'i harmonizuar të dy drejtime. Vetë koha dhe artistët krijojnë në bazë të asaj çka prurjet të, po themi, natyrale vinë në kohën që ata jetojnë. Por në qofë se kemi mendimin që çfarë duhet të bëjmë, në qofë se duhet të respektojmë dhe të ekspozojmë veprat e artistëve realistëve, i quajmë të gjithë tani ata që mund të krijuan në shekullin e 20 dhe të pjesës tjetër që vjen në shekullin e 21, si që jemi tani, pra ku bëjmë pjesë artistë me një vizion tjetër, ku ne rëndom, themi, janë artistët modern, ose postmodern, ose artistët bashkohor, ata do lënë gjurmën e tyre. Dhe mendoj që lidhja e brezave, ose lidhja e një shekulli me një shekull, i mbetet një kohë më pas. Por, askush nuk mund të bëj asgjë që të sjelli, po themi, të bëj, të marri pjesë prej këtu dhe të vendosi pjesë tek, po themi, tek arti që vjen. Kjo mënyrë e pikturuari është mbyllur, pra të gjithë ne duhet të bindemi dhe të mësojmë, të dimë që shekulli 20, artistët e shekullit 20 shqiptar e kanë mbyllur ciklin e tyre të krimtarisë dhe tashmë ju përket artistëve të tjerë për të vendosur gjurmën e vetë fuqishme, siç e kanë vendosur këta artistë ku bën pjesë edhe Fatmir Axhiu. Pra,
kemi si thua që e rëndësishme është të themi që historia e artit shqiptar tashmë ka rrjedh shmërinë e vet, ashtu siç ka historia e artit botror. Jo se nuk e ka pasur, por mendoj që jetojmë në kohra të cilat e kanë krijuar, si thua, ekzistencën e brez pas brezi dhe në art, pra të artistëve të cilët lënë gjurmët e tyre dhe që lidhen si një zinxhir i bukur në atë historinë e artit. Pra kemi çfarë themi për artin shqiptar. Dhe kjo galeri në fund të fundit ekziston si rezultat i asaj kohe, pra i atij shekulli ku u ndërtua, ku artistët kishin impenjim mjaft serioz për të qenë mjaft korrekt në ekspozitat e, po themi, të nëndorit të asaj kohe, por edhe të ekspozitave të pranverës, edhe të ekspozitave lokale që bënin rrethe të ndryshme në galeritë e qyteteve, dhe gjithë ky produkt sot gjendet, një pjesë e madhe gjendet këtu, një pjesë e madhe gjendet në koleksionistë të ndryshëm dhe tregon mjaft mirë që edhe vetë shqiptarët, domthonë duke filluar nga fillimi i shekullit 20 me Koli Dromenon, i kanë hyrë në një rrugë, po themi, të zhvillimit të artit laik, të zhvillimit të një arti i cili është domosdoshmëri e njeriu në jetën e tij të përditshme. Pra nuk është thjesht në artin, domthonë nuk bën atë dallimin e fortë të artit bizantin, i cili ishte një art edhe ai porositur, por që ishte arti i kishës, e kishte vendin e vet. Pra po themi, galeritë e kohës ishin kisha asaj kohë, ku njerëzit shkonin çdo të diel, përveç se merrnin besimin, edhe e krijonin besimin, informoheshin dhe rreth imazheve të pikturës, po jo siç ndodh me artin laik në ditët që ne jetojmë. Ndërkohë, për ju vet, zotë Shkreli, duke qenë se jeni piktor, keni hasur ndoshta vështirësi pikërisht tek kjo pjesa e ndërthurjes me formimin tuaj shkollor edhe deri në ditët e sotme me pjesën e artit modern? Them drejtën, unë e kuptoj ndryshe këtë punë. Si cilin nga ne mund ta bëjë të bukur në mënyrën e vet. Dhe nuk i pengon njeri. Natyrisht, unë gjithmonë flas me këtë gjuhë që si cilin nga ne duhet të punoj që ai ta rafinoj veten dhe ta çojë në maksimumin e tij ku ka ai mundësi të shkojë. Natyrisht, duke qenë rrethuar edhe me ide të reja, me mendime të reja, duke parë, se tani më nuk flasim si përpara 30 vjetësh që nuk kishim parë asnjë galeri jashtë edhe ku diun. Po tash unë kshu e kuptoj këtë punë, do të them, ti mund të bësh artin tënd, po bëje sa më bukur, nuk thot njeri mos e bën. Po. Kuptove? Dhe kshu që them që pasaj kjo është një proces që duhet do të kaloj deri sa të fillojnë të zejrën edhe vend, për shembull kur isha në Itali, se doja me një studios atje, studios arti, dhe delnim gjithmonë në këtë përfundim, që pa tjetër kjo koha do të bëjt të vedhen, dhe se cili duhet mendoj që të heci sa më tepër në punën e tij dhe krijimtaria e tij të jetë në ngritje, jo në vit të drejtë, se mund të heci edhe në vit të drejtë. Po, tani kjo është edhe me karakter, edhe me tipa, edhe me kërkesa, edhe me dëshira. Është varësia individuale vetë artistit, vetë piktorit me breza. Mirë, ndërkohë unë dua t'ju falenderoj të dyve për dashamirësinë e treguar për të realizuar këtë intervistë. Dashur miq, ishim në këtë mënyrë duke folur për një emër të njohur të pikturës shqiptare, siç është Fatmir Haxhiu, me zonjën Zana Varvarica Kuka, studiuese artit, njëkohësisht edhe me piktorin Lec Shkreli. Menjëherë pas siglës, do të kalojmë tek një tjetër hapësirë e emisionit Art dhe Art.